الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha lavdit, falënderimet janë vetëm për Zotin e Madh, Allahun subhanahu wa taala. Atë falenderojmë për ti falë dhe udhëzime, kërkojmë salavatet, selamet, përshëndetjet më të mira mbi pejgamberin ton të dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo muslimani i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala që të flasim mbi ngjarjen e Musait alayhi salatu wassalam, pejgamberi ndër pejgamberët e zgjedhur, më i përmendur në Kur'an dhe njëri ndër 5 pejgamberët e ulul azmit. Musa alayhi salatu wassalam, sikur që na rrëfen Allahu xhela xhala në Kur'an në surën Al-Qasas, është një pejgamber shumë i veçantë i Zotit te bareke ve teala. Ka folë me Allahun subhanahu wa taala drejt për drejt, që do të vim tek skena kur do të na tregon Allahu subhanahu wa taala. Përfunduam në ligjëratën e kaluar se si kishte ndërhyr Musa alayhi salatu selam për t'i pajtu apo për t'i nda dy njerëz, njëri israili e tjetri egjiptian, Kipt, duke i pajtu apo duke i nda njërin prej tyre e shtyn pak dhe mbetet i vdekur. Pastaj kërkon falje prej Allahut te bareke ve teala, e pastaj të nesërmën e rastis të njëjtin njeri, israiliun, i cili ishte rrok ditën e parë. Tani kishte bërë një zëng tjetër me dikan tjetër prej egjiptianëve. Dhe përsëdyti tenton që të merr nga fuqia e Musait alayhi salatu wassalam dhe t'ja kryen punën. Mirpo Musa alayhi salatu wassalam tani e vëren se ky njeri është ngatrestar dhe është njeri problematik, andaj dhe i thot innaka laghawiyyun mubin, ti që je ngatrestar, ti kanë njeri i cili shkakton probleme. Dhe tani kur e ngren dorën Musa alayhi salatu wassalam për të godit egjiptianin, përse ka qenë ai zullumçari, mendon ky njeri se do ta godet israiliun. Andaj i thot e turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, a do të mvrasësh mua që vrajt të djeni njeri? Pra i njeri i cili i kishte ndihmu Musa alayhi salatu wasallam është i njeri i cili e gjun këtë fjalë, i cili shkon në veshin e këtij egjiptianit, e ky egjiptiani e merr këtë fjalë dhe shkon dhe e lajmëron Firaunin. Shkon në pallatin e Firaunit dhe e lep i lajmin se njeriu i vdekur dje, vrasësi i tij është Musa alayhi salatu wassalam. Dhe vini re tani vazhdon Allahu ja për na tregue në Kur'an se si është zhvilluar ngjarja. Thot Allahu te bareke ve teala, wa jaa rajulun min aqsa al-madinati yas'a. Kur shkoi lajmi tek Firauni se ai i cili ka vrarë personin egjiptian është Musa alayhi salatu wassalam. Dhe Firauni këtu i rrëzon të gjitha ato statuset e Musës alayhi salatu wassalam. Prej tyre djal i adoptuar i vet. A vret njeriu djalin e vet, bie krejt komplet. Dhe kjo argumenton çfarë? Se Firauni megjithse e ka adoptu dhe e ka rrit Musën alayhi salatu wassalam, në zemrën e tij frika ekziston e madhe. Cila është frika? Se ende nuk është shfaqja ideali i cili në dorën e tij ka me mra pushteti. Andaj frika ekziston e madhe. Mirë, po pse toleroi murrit Musa në pallatin e vet? Shkaku i gryes vet. Ajo kishte pas shef të madh që ta rrit Musain alayhi salatu wassalam. Andaj e pritte një vjegz që të ballafaqohet me Musa alayhi salatu wassalam. Thot Allahu te bareke ve teala, wa jaa rajulun min aqsa al-madina. Erë një njeri piku prej skajt të qytetit. Dhe vini re, në skajt të qytetit zakonisht pallatet e mbretërve ndërtohen në skajt qytetit. Për çfarë arsye? Që të kenë sigurinë më të madhe, nga se në qytet ka zhurmë. Sot është e njëjta. Zakonisht, domethënë njerëzit që kanë pasuri i kërkojnë periferit, i kërkojnë skajet, ku aty është më qetë, ku nuk ballafaqohen shumë me zhurmën e njerëzve, me problemet e njerëzve e kështu me radhë. Andaj Firauni i kishte ndërtu pallatet e veta në skajin e qytetit. Kush është ky person i cili ka ardhur për t'i treguar Musës alayhi salatu wassalam se dojnë me të vra? Thuhet se ka qenë një njeri prej egjiptianëve, besimtar. Thuhet se ka qenë pe bijve të Israilit hizmeqar, por ka punuar te faraoni
Edhe thuhet se ka qenë njeriu i cili ka përmend Allahu në Kur'an, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana. Ka qenë njeriu i cili ka qenë prej familjes së Firaunit e ka fsheh imanin. Sidoqoftë nuk ka tregon Allahu kush është ai njeri. Erdhi një njeri, thot Allahu xhelel xhelal, prej skajit të qytetit, nga se e ka marrë lajmin prej pallatit. Dhe kjo është argument se Allahu xhelel xhelal gjithmonë çon dikan sebeb për më bë sebeb për diçka tjetër. Vrapon një njeri prej skajit të qytetit. Qale ya Musa, dhe i thot: o Musa alayhi salatu wassalam, ende s'ka qenë pejgamber, innal mala ya'tamiruna bika. I ka thënë el mala, manef që këtë fjallë men el mala, nuk ka fjallë e ranë, el mala. Kjo në Kur'an, në gjarën e Musaj dhe Firaunit, përsëritet barabar me ta. Musa, Firauni, Melei. Musa ballafaqohet me Firauni dhe Melei. Kush është që ki Melei? Shteti komplet. Komplet shteti, me ushtar, me ministra, me krejta ato kapacitetet dhe kuadrin që ka një shtet, i thojnë në gjuhën arabe mele, grumbulli i madh, ulul emër, ulul shen. Ata që kanë pesh në shtet, kanë pesh në mbretëri, e kështu me radhë, në perandori. Thot Allahu xhelel xhelalu, erki njeri duke vrapu te Musa dhe i tha: o Musa, inel mele ya'tamiruna bik. Jam ledh krejt Firauni me ushtrinë e vet, me ministrat e vet, apo janë të konsultu për tyje, janë të folë për tyje. E kjo e din çka janë të folë. Thot: liyaktuluk, që të vrasin, dojnë me të vraje. Pini rej sa shpejt të ndëruar xhamarli, vjen meselja e vrasjes të Firauni. As nuk bani shefat që o djali vet, i adoptum. As nuk bani shefat që gruaja vet e do, që e ka rrit. As nuk bani shefat çfarë? Pa njohuria e rastit. Ka dale, kush ta që e ka vraj, kush ta se e ka vraj qëllimisht. Duhet me shiku këtë situatën. Krejt bin tokë, pse? Sepse friga e Firaunit ku ishte? Ishte mos është ta ideali, është Musa alayhi salatu wassalam. Thot Allahu te bareke ve teala, ya'tamiruna bik liyaktuluk, dojnë me të vra. Andaj të mbretërit nuk ka shumë llogaria, nuk ka shumë me këshir drejtësien, nuk ka shumë me këshir faktet, nuk ka shumë me këshir argumentet. Çfarë andaj thonë diktat, i thonë diktator. Liyaktuluk, ata më njëherë dojnë me të vra. Thot Allahu te bareke ve teala, i tha ki njeri: fakhruj inni laka min an-nasihin. Tha: dil pi venit, unë jam të kallëzu sinqerisht se ki me pas dam. Dhe Musa alayhi salatu wassalam e merr nasihatin e këtij njeriu. Argument që ja ka marrë nasihatin, cili jo rrethana. Ka mujtë mi thanë Musa: ku e diti se janë do dash me vra? Ku e diti se ata dojnë me mbodam? Argument që ja ka marrë nasihatin është se ky ka thënë: inni laka min an-nasihin. Unë po të këshilloj shumë sinqerisht, se i njoh se ata dojnë me të vra. E para, e dyta, e ka ditë se, domethënë, kur çaj Firauni, i cili ka vra foshnje pa kur far haki, si të madh vrat ala më shpejt. Pra, a është problem që më paston Musa? Po Firauni a vrat njerëzja. Kush i ka kallzu? I ka kallzu nana e Musa alayhi salatu wassalam, se tu dash me të lip tyje, se ti ka dash me të vra, ka vra qindra foshnje. Ka vra qindra foshnje tjera. Pra te Firauni me vra fëmijë, me vra njeri madh nuk prish punë kur gjë. Anda nuk e çajin kokën ata. Po këtë arsye çfarë ka thënë Allahu xhelel xhelalu? Thot në gjuhën e atij njeriu i cili e këshilloi, tha: inni laka min an-nasihin. Tha: me të vërtet këtë këshill nuk jam do ta dham për asnjë fitim, pas që ç'potosh ti. Kanë thënë komentatorët pse e ka këshillue, se e ka ditë se Musa o njeri mirë dhe nuk e ka bë me kast dhe nuk ka ndodh pos sherr i padëshiruar, andaj ky zullum që e bën Firauni është i zakonshëm që ta. Andaj ka thonë: unë po të kallzoj, largoju pi këtu. Thot Allahu xhelel xhelalu: fa kharaja minha khaifan. Me njëherë dul. Hera e parë që Musa alayhi salatu wasallam e lëshon Egjiptin, asnjëherë s'ka dalë pi venit. E as nuk e di ku ka më shkuar. E as nuk e din ku ka më drejtue. Thot Allahu te bareke ve teala: fa kharaja minha khaifan. E shloi Egjiptin duke u friksuar. U friksuar se çush me ik. Shteti fort, mbretëri e madhe dhe me faj. Po kërkujot me faj, jo veç kot atu ik. Thot Allahu te bareke ve teala: fa kharaja minha khaifan. Dul për qytetit i friksuar. Dhe tani këtu i friksuar e komentuam në ligjëratën e kaluar, se është natyrë njerëzore e çdo pejgamberit të Zotit xhelel xhelalu. Yataraqqab, po hulumton,
po lip me nije, çka janë të fol, ka me ik, si me ik, e kështu me radhë. Dhe Allahu tebareke ve teala qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ka thënë Musa alayhi salatu wasalam, ka thënë o Zot, shpëton prej popullit zullumqar. Shpëton prej popullit zullumqar. Tani pika e di Musa alayhi salam se Firauni është zullumqar. I ka kallzu nëna vet, mbanë men. Deri para pejgamberisë, çdo dije për fejt që ka Musa alayhi salatu wasalam e ka të marrë nga nana e vet e cila ka qenë prej besimtarëve li tekune minel mu'minin. Allah dhëtë nanën e besimtarëve, nanën e Musa kemi inspiruar që ta bëjmë prej besimtarëve të forta. Andaj ka qenë çdo mësim që ka marrë nga nana e vet. Dhe këtu do dhimbna me lein Allahu te bareke ve teala rëndësia e nanës në edukimin e fëmijës. Rëndësia e nanës në edukimin e fëmijës, nga se në Kur'an te raporti Musa edhe prindër vjen në shprehje vetëm kush? E përmend Allahu nanën e vet. Waradadnahu ila ummi. Ne e kthim te nana e vet. Por gjithashtu është shumë rëndësi që njeriu kur zgjedh dikan për bashorte, para se me zgjedh për vetë, le ta zgjedh nanën për evlat të vet. Se çajo ka më mësue, çajo ka më drejtue, çajo ka më udhëzue. Çka ja jep nana e vet, çajo ka më me tani jetën. Për këtë arsye shikoj Musa alayhis salam para se mu bë pejgamber. Ku e diti që ata janë zullumqar? Tha qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Tha o Allah, shpoton prej zullumqarëve. Dhe kjo vëzë shikoj çfarë duaje? Shpoton prej zullumqarëve. Ju ka drejtuar Allahu te bareke ve teala. Mirë po, a thash shpoton prej zullumqarëve unë po rik çtu? Jo. Andaj thot Allahu xhelal fa kharaja minha, dul pi Egjiptit, pastaj bani dua. E na çka bojna? Na smorna asni sebeb, o Allah, ti nuk ka efekt ajo. Ti merr sebepin, andaj shiko, e ka marrë sebepin dhe kjo marrje sebepit ka mia drejtu udhën. Nuk di ka me dal Musa alayhi salatu wasalam. Thot Allahu te bareke ve teala wa lamma tawajjaha tilqa Madyan. Dhe e mor rrugën po dal pi Egjiptit. Ka dalë, thot Abdullah ibn Abbasi, ka dalë veç me nallët e veta dhe me teshat e veta. As një dinar në gjep se ka pas, as një buk me veti se ka pas. Thot Allahu te bareke ve teala walamma tawajjaha tilqa Madyan. Unis po del pi Egjiptit. Ku ka me shkue? Nuk e dina. Po del. Thot dhe unis drejt Medjenit. Medjeni ku o? Kanë diskutu djetarët e tefsirit dhe historianëve se ku është ky Medjeni. Medjeni është vendi ku Allah e ka dërgue pejgamberin Shuaib, i cili do të vjen tani një njeri këtu, baba i 2 vajzave, për të cilin kanë thënë disa komentatorë, sikur që ka thënë Hasan al-Basriu dhe të tjerë dietarëve, se ai është Shuaibi alayhi salatu wassalam. Mirë, do ta diskutojmë kur vim te vendi i vet. Medjeni në komentin më të përafërt është një qytet afër detit të Kuç në Gadishtin arabik. Pra e ka kaluar Egjiptin në vendet e Seinas, në pjesë e madhe e Shamit, Palestinës, dhe është afruar te deti i Kuç në Gadishtin arabik, sot pjesë e Arabisë Saudite, afër Tebukit. Ka shku deri atje. Sa ka ec? 1400 kilometra në kom. 1400 kilometra në kom. Ka ec 45 dit. 45 dit. Këtë kjo lëllësi, a i paguhet Musa alayhi salatu wasalam, do t'i paguhet. Nga se ka me fol me Zotin e madh subhanahu wa taala. 45 dit në kom. Edhe njani për neve 10 saat rri pa buk, thot Allahu alem në Firdausun atje nal. Ka dalë, ma ka dalë. Inshallah Allah në ban kabul. A mos mendo se i du babale qka për Zotin e madh te bareke ve teala. Je qunë si fir 4 regjims, edhe në 5 regjims pe prish. Nuk ka diçka shumë e madhe. Pra mos e në rregull që po agjeron, po mos kujto që i du bo 1400 km në kom, tu e ndjek një shtet ma i madh i shtet në atë botë. Ma i madh i shtet. Thot Allahu te bareke ve teala, walamma tawajjaha tilqa Madyan. Unis, pra pa drejtim, por drejtimin e kishte marr, Allah na tregon se mrinin Medjen. Thot Allahu xhel xhelalu, qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Tha rrugës duke shku, tha shpresoj që Zoti jem të më udhëzon në rrugën e drejtë. Nuk di ka më shkue. Ka dalë për frigës që më stavrasin. Dhe ka ik. Për këtë arsye vini rejtë të ndërruaj marli. Këtë çto frigat Musa alayhi salatu wasalam, këtë çto sprova, këtë çto vështirësi janë përgatitje, janë djepi, për me ardhur deri te ajo më e mira që do t'i ndodh Musës, dhe ajo është i vetmi pejgamber, s'ka tjetër pejgamber, që drejt për drejt me Rabbul Alamin ka folësh Musa alayhi salatu wasalam. Pra këtë këto kilometra, këtë këto friga, këtë këto shqetësime,
do t'i shpërblejë në Musa alayhi salatu wassalam. Do të bëhet pejgamberi më i përmendur në Kur'an, më i përmenduri në Kur'an. Thot Allahu te bareke ve teala, asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Shpresoj që Zoti të më udhëzon në rrugën e drejtë. Pra, nuk e di ku jam të marr drejtimin. Tani tregon Allahu xhel xhelalu na kalon kët 45 ditë që ka ecën në Kam, që ka ardhur në për tefsire, ka ecë diku 1400 kilometra paraforsisht në Kam, dhe na tregon kur afrohet te populli Medjen. E kur ka afruar te populli Medjen, aty përfundon edhe mbretëria e Firaunit, futet në zonë të re, në shtet të tjetër. Thot Allahu xhel xhelalu, walamma warada ma'a Madyan. Në të kaluarën fshatrat dhe qytetet janë matë me ujë. Ku ka ujë është urban, është qytet, është i banum, ka njerëz. Dhe varësisht prej kualitetit të ujit dhe cilësisë së bunarëve që i kanë bas, ati është llogaritë se është vendi ku lëviz dikush edhe është duke gjallnu dikush. Për këtë arsye, Zoti i Madh te bareke ve teala e ka bërë çfarë? Që të jetë shkretira e gadishit arabik. Nga se kur ka ardhur Ibrahimi alayhi salatu wassalam me Haxherin, ka gjetë shkret. E Allahu ja për ta bërë madhe këtë vend, çfarë ka bë? E ka bë ujin e Zemzemit. Që shumë misa e muslimanëve kur kthehen apo shkojnë, pin ujë Zemzem. Allah na mëson me pipja aty ujë Rabbul Alamin. Për këtë arsye, ku ka pas ujë o llogarit, sikur sot kur hemen i vend, kur shën ndërtesa, kur shë banesa, llogarit që aty vend është i banuar kështu me radhë. Tet Allahu xhel xhelalu. Walamma warada, para se me përmin Medjeni ka thonë, dhe kur mërini te uji Medjenit. Pse te uji? Se uji llogaritët veni ku tani mo ka njerëz dhe po banojnë aty dikush. Thot, wajada alayhi ummatan min an-nas yasqun. Ka hin Medjen i loth. A mund me paramendu 45 ditë rrugë. Thot Abdullah ibn Abbasi, ka hangër shpesh herë prej gjethëve të rrugës, sa për me mbaj shpirtin. Mirë po Zoti xhel xhelalu e ka majt, e ka rujt. Dhe ky zaifllëk e bën që ai ta bën një dua, e cila dua me një herë i vjen xhevabi pi Zotit xhel xhelalu. Këtë siklet, këtë shqetësim. Thot Allahu te bareke ve teala, mrin Medjen te uji. Edhe e sheh një bunar me plot njerëz. I gjen disa njerëz, grumbull i njerëzve, thot minan nasi yasqun, duke i vadit, edhe duke i ujit, edhe duke i kullot delet e veta. I ka gjetë një bonar të madh, edhe një grumbull të madh njerëzve, si cili me tufën e deleve të veta tu pritë rënd për me i dhanë deleve të veta ujë. Thot Allahu te bareke ve teala, wa wajada min dunihim imra'atayn. Karshi këtyne njerëzve, pak më andej i gjen dy vajza, dy qika. Thot, te dhuden, edhe i nalnin delet e veta, mos të përzihen me delet e njerëzve. Pra, i ka gjetë një grumbull njerëzi, duke i dhanë ujë deleve të veta. Dy vajza ishe anësh, tu i largu delet e veta, mos të përzihen me burra. Thot Allahu xhel xhelalu, qale, vini re. Ne do të vim prapë të mësimët, me lejnë Allahu te bareke ve teala, mirë po disa mësimeve në gjatë rrëfimit. Qale, ma khatbukuma. Vini re të ndëruar xhamarli, edebi, turpi, karakteri i lartë i Musait alayhi salatu wassalam, 45 ditë rrugë, 1400 kilometra në Kam, edhe vesh me një fjalë e kryin këtë punë në këtyre vajzave. E jo si shumë pineve kur sprovohen on punë, on rrugë, on mahall, o dikun me gratë të huja, çfarë ban? Një herë ban një muhabet gjimzvullimi, mos ai thotë çka dashte. Jo, Musa e zëm nuk ka çështu. Turbi e kishte shoshru. Ka mujt me thonë, ajde unë jam i lotë, shkeni të bo një dele një jo, asë njësa nuk e ka bo. Vesh një fjale ka thonë, kale ma khatbukuma. Për qëllën në mushaf, surën Kasas, surën 28, ajeti i 23. Vesh një fjale e ka kry këtë punën. Pse s'ka pos nevoj me folë ma shumë. Kale ma khatbukuma. Ka thonë, qëfar të elash e kini judia? Qëfar problemi, qëfar zori kini ju, që jini ti hek delet më supërzime mbura? Thëtë Allahu te bareke ve teala, qaleta, kanë thanë të dijat, apo kanë thanë që të dijat, la nësqi hatta yusdira rri'au wa abuna shejkhun kebir. Thëtë Allahu te bareke ve teala, thanë dy vajzat,
Njëra prej tyre do të bëhet bashortja e Musait alayhi salatu wassalam. Njëra prej tyre ka pas emrin Safura. Edhe me ta thuhet se është martuar Musa alayhi salatu wassalam. Ka polemik, transmetimi nuk ka ardhur diçka e saktë se a është e madhja apo e vogla, nuk është më rëndësi. Çu të dyja i kanë thënë, ne nuk i japim ujë deleve tona derisa të largohen njerëzit, derisa të largohen burrat, por nuk përzimi na me burra. Apo hatta yusdira ar-ri'a, derisa krejt këto të cilat i kanë delet të veta, çobanët që i kanë delet të veta, pa u largu këto la në ski, ne nuk i japim ujë. Mirë po, tash më një herë pyetja e parë parashtrohet, çka lipin dy gra pse ku e kanë burrin ato? A kanë vlla, a kanë e për të arsyetuar praninë e vet në mesin ku ka pas burra, po ja kanë anash duke net, e kanë arsyetuar vetveten. Çish e kanë arsyetuar? Thot Allahu te bareke ve teala, wa abuna shaykhun kabir. A prania jon këtu me dele arsyetohet se na e kena një bab. E baba jo në plak shumë i shtyp në mosh. Ai s'në vën këtu me kullot delet. E as nuk kemi vlla, për këtë arsye që ne kemi dalë këtu, cila është se ne detyrohemi me mbajt familjen. Ne detyrohemi me mbajt babën ton, ai s'ka mundësi me dal. Andaj ka thënë e buna sheikhun kebir, babën e kemi shumë të lodh, e kemi shumë të shtym në mosh, andaj jemi detyruar me dal me punue. Për këtë arsye shikoj vëllezër, të devotshme dhe i devotshëm nuk i bie që njeriu të mbyllet në sinagogën e vet, në faltorën e vet. Po domethënë këto kanë qenë, a e dini të nderuar xhamarli, ka thënë Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu an, 3 veta kanë mri majën e inteligjencës në largpamësi. 3 veta, ka thënë Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu an, sikur që ka përmend këtë transmetim Imam Ibn Kathiri. 3 veta e kanë mri majën e inteligjencës. Cila është e para? E para ka thënë është kusht? Ekrimi me thua. Është ajo gruaja e cila ka qenë te Jusufi alayhi salatu wasalam dhe i ka thënë princit, ka thënë merre ket, bleje edhe nderoje. Dhe me nderimin e tij e ka pështu shtetin. Se ka pas 7 vite krizë Egjipti, mirë po me atë largpamësinë e asaj gruajes, princeshës, e cila e ka marrë Jusufin alayhi salatu wasalam, çaj Jusufu ka pështu shtetin. Ka thonë kjo është gruaja e parë që i ka dhënë inteligjenca. Apo, se sot jena të jetu në kohën e gjithologjisë, apo, keti din ketë. E di edhe politikën, edhe ekonomien, edhe mjekësien, edhe hoxhallëkin, edhe muftillëkin, edhe fetfajen, edhe Kur'anin, edhe hadithin, kreti di. Sot ullëm me cëllin dush për njerëzve, qelle qfar dush tebe, si mos të fole gjimsahati këshire. A e gjeni të një të me thonë, s'di unë për këtë temë, nuk di. Veç qelja temën, ti veç e kje qelja temën. Aj presidenti, ki presidenti, aj shteti, ki shteti, aj i laci, ki i laci, aj veç i jep zor. Se na krejt i di na krejt. Në realitet s'dim kur gjo. Në realitet s'dim kur gjo. Se s'ka u diku që i di krejt. E para ka thonë Abdullah Mesudi ka dhejtë soj gruj inteligenca. E dyta, cila ka qenë? Ka thonë Asia, e cila ka thonë, i ka thonë Firaunit qurratu ainin li, ka thonë kjo ma knaq ka synin. Për Musajnë a.s. Dhe u bo sebeb mu udhzu ajo, u bo sebeb mi pështu bitë e Israelit, dhe Musa a.s. e kam posh Firaunin. Dhe njeri i tret ka thonë, që i ka dhez inteligencë në larkë pamësi, cili ka thonë Abdullah Mesudi, Ebu Bakr Siddiku radhiyallahu an, ka qenë njeriu i cili me vendosjen khalife të Omar ibn Khattabit e ka zgjeru shtetin islam si kur se ka zgjeru kur. Andaj kër i ka thonë Ebu Bakr Siddiku, veç Omeri mas mu e meriton më kanë khalife, 12 vjet khilafet janë vendos shtyllat e islamit realisht mas pejgamberit alayhis salam, mas shumë të shteti i islam është rikur në khilafetin e Omar ibn Khattabi radhiyallahu an. Andaj shiko, kjo inteligjencë e këtyre grave, edhe kjo devotshmëri nuk i ka bërë që ata të rinë të shtëpia. Me thonë, baba, ti plak je, apo, shena që avojnë ana, dyl ti puno. Jo, e kanë morë, qëfar? I kanë morë delet dhe kanë dalë. Dhe kjo mesazh do të vinë me lejnë Allahu te bareke ve teala, që devotshmëria, takvallëki, zvjen ndesh që ti me pas sikletin e familjes tane, me pas qetësimin e familjes tane. Kur ta shif se dikush ama plak, e ki pas që i baba ama plak, ti muskullat për shka i kije? Për shka i dirujt e të muskulla, vëlla? Për shka nuk punon? Për shka nuk angazhosh? E shaq që i baba ja të lodhmo, edhe ende pret, qaj me t'i kri punta. A tur kjo, a tur po dhe zë. Andë shko, gra kanë qenë, e mra e tajini,
2 gra i ka pa Musa alayhi salatu wassalam. Dhe çfarë? Dhe shikoni vëllezër, delet të shti delet që mos përzihen me burra. Pra e ka rujt edhe devotshmërinë që mos përzihen me burra, ama nuk i kanë dhënë vet nabi Allahu. E kanë qenë familje e devotshme. Familje e dëshmoshme. Hasan al-Basri ka thonë, ky ka qenë Shuaibi alayhi salatu wassalam, pejgamberi i Zotit. Mirpo e vërtetë është se nuk ka qenë pejgamberi i Zotit, po ka qenë çfarë? Djali i vllait Shuaibit. Djali i vllavit Shuaibit. Thot Allahu xhele xhelalu, "Wa abuna shaykhun kabir", e baba jon o plak, andaj kena dal na me i rujt delet dhe me i kollot delet. Fasaqa lahuma, sfol Musa alayhi salatu wassalam. Nuk fal Musa alayhi salatu wassalam. Mirë, po problemi ku a? Pse ata nuk janë afruar te bunari, që largohen njerëzit. Ka ndar 2 komente. Komenti i parë, ka shkuar Musa alayhi salam se ka qenë me takat. I ka marrë delet të këtyne, edhe ka shkuar aty mrena dhe ju ka dhënë ujë. Edhe ju ka thonë këtyne, po u kuri, s'ka folë, merrni. Largoni. Komenti i dytë, ka qenë i bunar pak më andej. Një shkamb i madh në ta, thot Omar Khattabi, atë shkamb nuk e lëvizin pos 10 veta. Dhe këto gratë kanë pa. E ka morë shkambin mas 45 ditëve udh, 1400 kilometra në kam, e ka ek shkambin, edhe ju ka thonë, çoni delet këtu. Nuk ka fol. Fasakalehuma, ju dha mundësi me pi ujë atyre dy grave, bashkë me kullotat edhe delet e tyre. Thumma tawalla ila dhill. Thot Allahu xhelle xhelalu, e pastaj mas ju dha, ai disa ka pas nevojë, thot Abdullah ibn Abbasi, ka qenë i nevojshëm vesh një pik ujë ta pije, ama se ka marr. Pse nuk e ka marr? Që mos nënkuptohet se është sebeb me tendencë. Apo, pra që delet po ja u kulloti amma një pak ujë, jo. Fatawad, thot Allahu xhelle xhelalu, thumma tawalla ila dhill. E pastaj, pse thot Allahu xhelle se derisa i ka ujit delet u lodh, ka pas kohë ajo. Thumma pastaj e pa një pem. Thumma tawalla ila dhill, shkoi në rhije edhe ul. Thot Allahu xhelle, fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Thot Allahu xhelle, tha Musa alayhi salam, ul, mas këta sa lodhësie, as nuk tha s'kam punë me juve, as nuk tha unë çish me ju ndihmu juve, as nuk tha se unë jam i lodh dhe i dërmuar për lodhjes të ikjes, e kryti punën, u ul në pemë dhe tha Rabbi inni, tha o Zoti jam, çka do që të më zbritësh prej begative tua, unë jam fukara. Pra çka do që të më jepsh prej hajrit? Një pikë ujë më dhan, një diçka më dhan, shumë kam nevojë. Jam lodh, u ka lodh shumë, u ka dërmu nga kjo rrugë gjatë që e ka bë, dhe më funi i ndihmon këtyre vajzave. Dëgjoni vëzë këtë dua. Dëgjoni këtë dua, nga e cila dua Musa alayhi salatu wasalam i vin bullëkët pa ndalshme. I vin bullëkët e Zotit xhelle xhelalu të pa ndalshme. Andaj secili besimtar, le ta lut Allahun xhelle xhelalu me këtë dua të pejgamberëve. Sikur që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, emërtoni fëmijët e juve me fëmijët e pejgamberëve, me emrat e pejgamberëve. Andaj lutnu me lutjet e pejgamberëve, Zoti ju jep begatit mëdha. Shikosh ka thënë Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ka thënë o Allah, çfarë do hajri, çka më jep unë kam nevojë. Zbritëm diçka, çfarë do qoftë hajri, vetëm ma jep, unë kam nevojë, jam fukara. Kjo varfëri, kjo skambje, të cilën po paraqet Allahu xhelle xhelalu, po ja paraqet Zotit vet xhelle xhelalu. Ka mujt më u thonë aty në grave, a keni shtëpi ju? Ku mu i marë, ka mujt me im mesën e njerëzve me thonë, jam lodh, jo, asnjë sa nuk ka bo. U ka tërheq me Zotin e vetë të bareke ve teala. Thot Allahu xhelle xhelalu, fajaathu ihdahuma. Ka ardhur një herë gjevabi. Kur kanë shkuar te shtëpia këto dy gra, baba vet ju ka thonë, sot keni ardhur më herët. Çka ka ndodhur? Sot keni ardhur më herët. Zakonisht i pritni njerëzit mu largu, e pastaj në fund vini. I kanë tani, çfarë ka ndodhur? Ka thonë baba, ju keni ardhur më herët, dhe delet kanë të kullota, kanë të ujeta, dhe keni bre ujë. Çka ndodhi? Nuk ka zakonshme, ju zveni çështu. Edhe i kanë tregu babës vet, kështu një djalë i madh, i ri, i erdh, edhe i dha me pi ujë deleve. Mirë po, cilësia e cila i ka mahnit ato, ka qenë dy cilësi: kuveti edhe besikria.
devotshmëria e Musait alayhis salam në qiell. Thot Allahu te bareke ve teala, "Faja'athu ihdahuma." Ka ardhur njëra prej atyre dijave. I ka thonë baba vet, "Shko thirrma çat djalit. Shko thirrma ta shoh. Kush është ai djali?" Nëse ka qenë plak, normal se ka pas edhe interes për mi rujt delet, po ka pas interes edhe mi martu vajzat e veta. Thot Allahu xhelel xhelalu, "Erdh njëra prej dyjave." Ka koment cila ka ardhur. Njëra prej dyjave. Disa prej dietarëve kanë marrë në koment se ka njëra prej tyre e ka pas emrin Safura. Edhe tjetra ka qenë njëra më e vogël, njëra më e madhe. Thuhet se ka ardhur e vogla. Apo ka ardhur Musa alayhi salatu wassalam. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Ka ardhur njëra prej dy grave te Musa alayhi salatu wassalam der te pema. Vënejnë vëzë se e përshkun Allahu një grua, një vajzë devotshme që shduket. Thëtë Allahu xhelel, "Tamshi ala istihya'in." Ec të kadale e për plot turp. E baba i veti ka thonë, "Shko thirrma djalin." Ama vajzë, gruaja pejgamberi ka më bë kjo. Kjo ka më bë gruaja pejgamberit alayhi salatu wassalam, Musa alayhi salatu wassalam, i cili me këtë gruaje kur do të ndalet, do ta shohim më vonë, kur do të ndalet, kur të kthehet prej Medjenit për muktin e Egjipt, sa e merr malli për nanën e vet, për familjen e vet, rrugës me këtë gruaje e nal gruën e vet anash pak dhe flet me Rabbul Alamin, me Zotin e botrave. Kjo gruaja ka qenë gruaja prej me ma fatlume që kanë ekzistuar në vaktin e vet. Thot Allahu te bareke ve teala, "Tamshi ala istihya." Ka ec ka dale dhe çfarë? Ka ec me turp. Ata kanë nxjerr dietar dispozit vëzën nga këto ajete se gruaja e devotshme duhet ec ka dale në mënyrë që mos të lejon që trupi i vet vizatohet. Duhet me ec ka dale. Andaj ka thënë Abdullah ibn Abbasi, ka ec me ecën e grave të lira, nga se te arabët ka qenë e njohur, gruaja e cila është shërbëtore, gruaja e cila është izmeqare, robresh, ec shpejt, nuk ka problema asaj, për shembull, me u zgjatu disa pjesë të trupit. Dërsa gratë e lira, ju ka thënë harair, ato gratë të cilat kanë mbajt familje, kanë qenë me status, kanë qenë me autoritet në familje, apo çfarë kanë bë? Kanë ec kadale dhe kanë ulzanin që mos të provokojnë. Nëse kanë rujt autoritetin edhe bukurinë e vet, vetëm për burrat e vet. Shikoj Allahu xhelal se ka për shumë këtë vajzë devotshme. Tamshi ala istihya. Ka ec, dhe kjo kulmi i devotshmërisë një gruaje, realisht për neve është një lloj fantazie pri asaj fatkeqësisht çka e shohim në mesin e muslimanëve. Wallahi është turp i madh dhe marrë madhe kur i sheh vajzat e muslimanëve se si flasin, se si vishën, se si dalin, Zotin arrujt. Allahu xha për shumë këtë gruaje, "Tamshi ala istihya", e mlumen marrë, baba veti ka thonë, "Shko thirrë djalin." E tani kanë tregu, ka thonë, "Vesh në llafe ka fol. Ma khat bukuma. Vesh në tash farzori keni. S'ka fol ma as i llaf se ka fol. Vesh në fjalë." E tash nxjerrë veten aty ti. Vesh nxjerrë veten aty. Apo me tar ti di gra aty, çka fol? E dim na çka fol la. Apo na e dim na çka fol la. E dim plot pineve kur ju bë me gratë huaja me vol, çka folin? Po pikaie, çka i apo jo veç jam të vetun e këta. Kur gjon nuk e veti Musa alayhi salatu wassalam. Edhe ai ka i pamartum, beqarke. Apo edhe i lodhke. Ja ai u kon i raskapit në këtë rast, ja kush? Mirë po asnjë sen nuk e kish përdorur me tendencë. Thot Allahu te bareke ve teala, "Tamshi ala istihya in qalet in abi yad'uk." Kadale të ec me turp. E shko ala istihya, pra komplet ecja e saj argumenton për devotshmëri dhe për turp. Andaj do të vim me lejnë Allahu te bareke ve teala të dobit se nëse don me përshkruajt me një fjalë një gruaje se ajo i ka ke cilësitë e mira, ç'i përshkruan me një llaf? E turpshme. Andaj Allahu xha këtë gruaje me një llaf, me një fjalë, ka thonë që kjo gruaja e mirë, e përshtatshme për pejgamber, e përshtatshme për Musa alayhi sallam, me një fjalë, ç'i ka përshkruajt al istihya, plot marrë. Kur të thuar për një vajzë që ka marrë, ta di se këtë tjera cilësi janë pranishme të ajo. Hekja këta, zëruna zot, me ja hek marrën grujës, e me ja hek burrit marrën, prishët. Andaj ka thonë, al istihya, plot marrë, plot turp. Thot Allahu te bareke ve teala, "Qalet in abi yad'uka." Ka thonë, "Baba jam po thirr ti." Ja baba jam po thirr ti. "Li yajzi ajra ma saqaita lana", që të shpërblen për
ujin që ti na e ke dhënë neve, që ti na e kullote delën, edhe na e kryte punën. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi al-qasas. Ardh Musa alayhi salatu wassalam te kush? Tek baba i këtyre vajzave. Mirë po, shumë interesant të ndëruar xhamatli. Çish ka ardh? Thot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Çish ka ardh Musa alayhi salatu wassalam deri tek ky prindi i këtyre dy vajzave. I ka thënë gruaja, ja, baba jam po thirr tyje me shpërbly për punën dhe nderin që kanë e bane. Tani Musa alayhi salatu wassalam këtu e ka kallëzue, çfarë? Kuvetin e kallëzoi te bunari. E pa në ato kuvetin, ato kur do ta përshkruaje njëna prej tyre ka më thënë men istajarta al-qawiyyu al-amin. Ka thënë ky është edhe i fortë edhe besnik. Ku e ka bë besnikrin? Ne ka treguar Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, komentatori më i shquar i Kur'anit. I ka thënë Musa alayhi salatu wassalam, ka thënë ka erë, është ufri era. Për mos ndodh diçka e padëshiruar, çfarë ka bë? Ka thënë dilti përpara. Unë ka thënë dal përpara, ti rri prapa meje. Ka thënë sa i përket në ma kallzu udhën djathtas dhe majtas, merret në një guri edhe veç gjuje djathtas ose majtas, unë e di rrugën. Për çfarë arsye thot Abdullah ibn Abbasi që mos t'ja përshkruan era, se ajo realisht ajo do të më dal përpara, se ajo di shtëpinë ku e ka. Ki nuk e di ku e ka shtëpinë. Realisht do të ajo më dal përpara. A na mu kanë që të vetë këtu që ta kuptosh sanal të kanë Musa alayhi salatu wasalam. Mu kanë ti, apo mu kanë ti. Ka dalë se di udhën. Hajde pa një muhabet të shtëpia. Jo. Musa alayhi salatu wasalam çka tha? Tha unë dal përpara. Që mos të shoh prej prapa. Shikoj se këtë devotshmëri, a dhe ka thonë el emin. Apo çka thu vëzë? E sot njerëzit kur ishe jo përshëndetje, jo veç të ngjatjeta i thash, po ti çati të ngjatjeta, çati lidh ajo xhelpana dhe mo nuk e di ku zgjatet më sanera. Nuk ka me gratuja të ngjatjeta, as përshëndetje, sepse hin aty ku nuk duhet me hije. Çka i tha Musa alayhi salatu wasalam? Tha unë dal përpara. Kur duhet me hin djathtas majtas, gjuje kanë guri. Do djathtas, unë shkoj djathtas. Majtas, unë shkoj majtas. Me e pa një njëri vëzër sot qështu, thot ki s'ka në tamam, po përse del marrë ke përpara? Ama Allahu gjela vëzër kalzoj për devotshmërinë e këtyre. Këto janë shtëpi pejgamberësh, shtëpi devotshmërie. E ku jemi na vëzër me këto devotshmëri? Ku jemi na me këto ruajtje të privatësive dhe devotshmërive dhe turpeve të grave tona dhe bijave tona? Thot Allahu te bareke ve teala, falamma ja'ahu kur ardh. Dhe këtë me dëshmëri. Dhe këta e ka pa kjo vajzë. Thot Allahu xhelle xhelalu wa qassa alayhi al-qasas. I tha ky burri, tha çka ka ndodhur me ty? Pse kjo ardh kështu? Pse je lodh kështu? Ja tregoj krejt rrëfimin. Dëgjoni vëzhgë çka thot Allahu te bareke ve teala, wa qassa alayhi al-qasas. Kjo sure çka jeni? Qasas. Allah thot ja kallzoi Musa alayhi salam krejt ngjarjen. Pra Firauni ka vrarë fëmijë, Firauni ka prej njerëzi, Firauni të dash me ik, të dash une me ndërhyme dy njerëz, e vrajta një njeri, i ka kallzu kreti ka besue. Kreti ka besue se ki ka qenë prej familjes pejgamberëve, Shuaibit alayhi salatu wasalam. Andaj ka ditë se ky njeri ka cilësitë të devotshmërisë dhe nuk ka te taj asnjë lloj tendence për rrenë. Thot Allahu xhela xhela qassa alayhi alqasas, ja kallzoi këtë ngjarje që ka ndodhur. Çka i tha ky njeri? Çka i tha? Dhe vini rrezë. Pika e ka ditë se sa të rrejt. Vjen një njeri huj, më thot, dhe para mëno, ka thënë kum vrani njeri, janë të mlip me mbra. Çe i dhuti për shembull me tar njëri të shtëpia më thon, e kum vrani njeri, ama gabimisht e kum vra, ja, çyve ti veç vrarja e kum vrani njeri ti më një herë, bëhet ajo e rrezikshme për ty. Mirë po i ka besu komplet sepse cilësitë e Musait trupore, shpirtërore, në synje ka po, në goje ka po, se si flet. Në lëvizit që ka i ka bo me dy qikat e vete. Kretë këto, Allahu gja thot Falamma ja'ahu wa qassa alayhi al-qasas. Kur ardh te ky njeri dhe ja kallzoi këtë ngjarjen, çka i tha ky njeriu? Tha qala la takhaf. Tha mos u tutmo. Këtu s'ka pushtet Firauni. La takhaf. Andaj ka thënë dietar vëzër se në bisedë kur takohesh me një njeri i cili është i friksuar, gjëja e parë para se më dhon buk, çka do të më dhon? Mos u tut. Relax. Duhet më largu njeriu shqetësimin, duhet më largu njeriu atë frikën që atë ndjek. Ka thonë la takhaf. Tash mos u tut këtu, se nuk trok mo ligji
i Firaunit. Qala la takhaf najawta min alqawm adh-dhalimin. Pas ke shpëtuar prej popullit zullumqtar. Këtu më nuk vjen Firauni nga se i ndërpritet kush? I ndërpritet pushteti Firaunit. Na tregon Allahu vazhdim dhe thot: Qalet ihdahuma ya abati. Tani këtu biseda është zhvilluar në mes babës edhe dy vajzave të veta. E njëra prej tyre, e cila ka shkuar me pa, i ka thonë baba i vet shko thirrë, kur e ka pa këtë rastin që i ka thonë Musa, unë dal përpara ti rri prapa që mos të çoh, e ka pasur ky njeri shumë bestik. Apo, edhe tani këtu ka di komente. Pse i ka thonë babës vet, merre me ti rujt delet me parë kët? Pse i ka thonë? Komenti parë cili jo? Komenti parë se grujës nuk i takon me i rujt delet, andaj ka thonë o bab, që ky djalë më pranoft me ti rujt ky delet me parë, merre kët. Apo, kjo është komenti i parë. Pra, nëse kish mi arrit që këtë devotshëm me e marë këtu dhe me na i rujt delet, pra baza është me marë burri me i rujt delet, e jo gruja. Edhe e dyta, disa prej komentatorëve kanë thanë, kjo vajza si çdo vajzë. Apo, dhe këtu dhe të shiko, turpi argumenton që njeriu s'mund me kallzu që do mu martu? Jo. Sikur të na e kipo, ati ku du të me pas marre, s'ka. Ati ku du të mos me pas marre, ka marre. Por shembull, sa prej djemve dhe vajzave ju vjen marrë mi kallzu babës vet, si ka ardhur koha më martue. Ama për jashtë si vjen marrë kur gjë me bë. A nuk ka turp kjo? O ti fol me babën tan? Ti kallzoj babës tan zon duhet, ka ardhur vakti më martue. Ja lip msit, ja lip maninuse kështu më radh. Jo marrin vjen. Po ti në Facebook s'po kallzon me si je marrëli. Ti në Instagram s'po kallzon, ti nuk i njëjti. Ti te baba jot valla po ndalin njerëz, po në Instagram s'po i e çajti. Apo në Messenger nuk i njëjti. Andaj, ai që ka jenë Messenger 1-2% me babën, komuniko. Shiko kjo gryje që ka i ka thonë. Pra, a ka gjasa mu pas dashuru kjo? Po, është dashurue, se Musa moni pashëm. Apo, andaj mirë po, prej e depit kësaj vazë, që ka thonë, kjo ka njës pika delet. Ka mos hinë ti muhabet më njëherë, një qike du valla, ka dale bak. Ose, hinë pianësh. Qish ka thonë? Thotë Allahu gjë, qalet ihdahuma. Tha njëra prej dy vajzave. Çka i tha? Qalet ja ebeti stëgjirhu. Tha o baba jam, mere këtë djalin edhe paguje me na i rujt delet. Paguje me na i rujt delet. Thëtë Allahu Gjelle Gjelalu, tha kjo vajz, inne khajra men istëgjerte al qawiyul eminu. Tha se nuk mund është me gjetë njëri që mund është me e morë me ti rujt delet, me pare, me pag, ma mirë se sa qiki djali cili ishte el qawi i fort. Edhe shkoj ke vete e ke atë shkamin, apo për 10 vete që du të me ek, edhe ishte besnik, pra nuk të ban dallavera iq. Këto janë dy cilësit që i lip njeriu të një njeri, i fort edhe besnik. E te fjale el qawiul emin, ka dhon pak arom, pak isharet që edhe për burë mundët më konki. A ka dhoni sharet? Edhe qawiul emin, edhe i fort edhe besnik. E tani kjo pajtu me e morë këta më punë. Mirë po tash një buri huj që ka lip aty se do të ngushtohet muhabeti. I ka dy vajza, kjo gjalli i ri. Andaj minja në tregon Allahu Gjelle Gjelalu se kur ta afrohet një burë me një gruje, ka thonë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam në hadith, 2-3, një vajzë edhe një djalë që dashurohen, mënira me e mirë çka? Me vol WhatsApp-a? Jo. Me vol Messengera? Jo. Çfarë? Mu martue. 2-3 më e mira që ka mundet mi ndodh 2-3 kur dashurohen cila, mi martue ato. E tani kënë nëse e fut në punë Musajn a.s. i ndodh problemi cili se tash në shpi mrejna, nëse e fut me pag, ato dy vajzat aty do tjenë. Edhe është problem. Andaj Allahu gjela min njerë thot, kale inni uridu en unkihake ihde bëneteje hatejn. Andaj ka thonë, ta regullojmë njerë një qështje. Ka thonë, unë po du me ta bo për gruje një qa njërën prej dy vajzave. Njërën prej dy vajzave. Thëtë Allahu Gjelle Gjelalu, ala en te gjurani themani e hijgjëq. Apo, ka thonë, meherin e martesës po ta kërkoj me punu në mbarvajtjen e deleve të mija 8 vjetë. A pranon?
Dhe këtu vëzër ka argument që kanë përmend plot për ulemave, se lejohet baba me ja propozu djalit martesën e vajzës vet. Se të na është pak veç e kundërta, apo që mund veç burri e lyp vajzën. A lejohet për shembull me i thonë dikujna ata ta martoj vajzën time? Po lejohet. Nëse shati të ajë cici të mira, nëse të ajë cici e cila për shembull është e devotshmërisë, a ka problem për shembull të e keni vajzë me thon filanit e kam një vajzë, nëse të pëlqen, ata shikoj që ka thonë inni uridu, ka thonë unë kam dëshirë en unkihake, të ta martoj, të ta baj një qah. E mehrin e një qahit, dhe që ka thonë njërën për i dyjave, ti dush me zgjedh, sepse sharti martesës cila, sharti martesës pëlqimi vullnetar i palve. Vajza me vullnet lirë, djali me vullnet lirë. Nuk më në thonë, po ta jap që ta se e kam të parën, jo, une, të nënduhe, pëlqej une. Apo, ande ka thonë njërën për i dyjave, që në ta dushti, ka thonë me shartë, që mehrin e vajzës time, të ma paguash me 8 vite, punë në rregullimin dhe kullotjen edhe mbarvajtjen e deleve të mia. Thot Allahu te bareke ve teala, thot fa in atmamta 10 fa min indik. Ka thonë që munësh me nejt, kujdestari deleve 10 vjet fa min indik. Vullnat pitije. Pra 8 vjet i kije punë me mirujt delet. Kur ti soshës 8 vet e pagun mehrin. Apo, a kur e merr qikën, tash hina në juridik. Edhe nësë në tu kalzur juridik, po këtu e kena si mesele, shkurt. Por shembull, kur e merr njeriu nusën, kur i bëhet halal nusja? Kur ta paguje mehrin, a kur? Para me no, për shembull me paslan sheriati, masi ta jepësh mehrin, e merr nusën. Ju shumica për këtu si shikon martum. Ama Allah e ka lecue. Ka thonë shart i mehrit ciljo, shart i mehrit emërtimi, shprehja. Piqat i pse, se në bazë një qajo, bema nusën më shpejt. Andaj Allah e din shka lipti. Andaj ka thonë, shkruje, kur ta jepsh ma vonë, merë nusën njerë. Andaj ka thonë, mu e ti kemi mi kullot, kemi mi rujt delet 8 vjetë, që kjo është sharti një qajt. Me ketë, si ta pranojsh ta jap qikën. Mu kanë që i rritë 10 vjetë, i shkonë më mirë. Pse i ka thonë 10 vjetë? Pse i ka thonë 10 vjetë? Se që si dhondri, edhe 30 vjetë mi thonë rikëtu, Musa a.s. A dhe ka thonë 8 vjetë meher, ta obligative e ki, si dush meherin. Ka thonë, a mu kanë që i rritë 10 vjetë, i shkonë hala më mirë. Ta moj e dhondrin aty, ta moj e vajzën aty, pasaj je i lirë. Apo, andaj ka thonë, ente gjurani themeni e hijgjegj, që 8 vjetë, të të më shërbesh në delet e mija. E qëtër shka që ka lip Musa a.s. Ka në koment se Musa a.s. ka thonë në regull 8 vjetë. E po, ka thonë, po shka ka për muë në vetë rujtme në deleve. Pra, që kam i rujtu në delet e tua për meher në regull. Po shka ka për mu që unë i rujt delet? Punë e rana. I ka thonë kështu, gjdo dele shkam lind femër, është e jotja, marveshje. Dhe gjdo dele shkam lind dash, o e emja. Apo, dhe tanë vitët kanë lind, qëfar? Vajza. Dhe dele femra. Andaj, gjdo dele që ka lind femër, e musës. Gjdo dele që ka lind mashkull, dash, e këti shejkhut kebir, këti plakit, prindit të vajzës. Andaj ka fillu me mledh dele Musa a.s. Që të ban pasuri. Nëse do t'i ma vonë pastaj, Allah që thot, dhe i merë Musa dele të veta dhe familjen e vetë dhe ec, e shlon me djenin, e le. Mirë po këtu që ka thonë e për mu që ka thonë për ty është një dele kështu, është e jotja. Gjdo dele femër shkalin është e jotja. Pastaj ka thonë fejn atmamta 10 fa min indik, nëse i plotson 10 vite kisha pas shef vullnetarisht prej teje. Andaj ka hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është pyet sa vjet i ka kalu Musa alaihi salatu wasalam në mehrin e tina, ka thonë ajo çka i përket pejgamberit 10. Ajo çka i përket pejgamberit 10. A njani për neve Allah se ka paguajt mehrin. Apo shkruaje hoxho. Hoxhi shkruaje ti. Nuk o 8 vjet i ka thonë, kime pagu pejgamberi Allahut 8 vjet, andaj ka thonë alayhi salatu wassalam, s'ka pejgamber që e ka dërgu Allahi vetë se para pejgamberis që ka bo? Që ka bo? Ka rujt dele. Çdo pejgamber
Andaj pejgamberi jon alayhis salam para se marr pejgamber çka po? Ka rujt dele me qira për Kurajsht. Andaj çdo pejgamber, çka e ka thënë Allahu pejgamber, ka rujt dele për çfarë arsye? Që të jetë më e përshtatshme për mi drejtuar njerëzit. Sa do duhet apo a e ki pa delja pak me drejtimin apo hub drejtimin? Si njerëzit, pak dikush me josh dikon e le krejt, komplet. Për këtë arsye i ka stërvit Allahu pejgambert me rujtmen e deleve. Gjithashtu ka treguar dietar shumë prej cilësive të cilat e japin njeriu i cili ruan dele, prej sabrit, prej durimit, prej qetësisë, prej marrjes së rrugëve të vështira nëpër mal, nëpër kodra e kështu me radhë. Këto janë sa i përket do të dim pasaj me lenin Allahu te bareke ve teala. Ka thënë nëse i plotson 10 vjet, kjo është vullnetarisht prej teje. Dhe i ka plotsuar Musa alayhi salatu wasalam. Wa ma uridu an ashqa alayk. Ka thënë nuk po du me tranue. Nuk po du me se tanish ka thënë, po du me të martu qikën, edhe me herin, 8 vjet punë, 10 nëse i plotson. Tash sigur u banën shumë, ka thënë, "Wa ma uridu an ashqa alayk." Ka thënë nuk du me tranue tyje. Dhe shikoj vëllazër, njeri i mirë kur ban tregti, kur ban marrveshje, nuk du me tranue. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, Allahu shlon bereqet te blerësi dhe shitsi kur janë të lehtë. Jo edhe një xhims dinari ka dalë Allah lele dhe xhims. Leje shloja pak. Çka të kushton me thonë kur blen për 5-6.000 euro, çka kushton me thonë, hani be 3-4 shqip se si s'ka lidhje. Apo kur blen 3-40.000 euro diçka, çka të kushton me thonë, a ki pa edhe 10 dinar mungojnë këto. A di kush janë këto? Do të thimna te jehudit o çështo, leje në xhims dinari. E keni pas supermarket, sta falas xhims dinari. Ju vjen aty 1444 edhe xhims dinari. Ku ta marrun atë xhims dinari? Ama sistemi çështu ja lexon, se sistemi kush e ka kriju? Kush e ka kriju? Shpirti i ngushtë. Ja, edhe çka bën e ka ndërtu këtë sistem për sa të torturon njeriu. Nuk është bëkështu dhe zë njeriu për të jetuar. Kur e mati 1 kilogram, a do tash 1 kilogram me taltanit a me të pazarit? Me të pazarit. A dallon vaga e pazarit dhe vaga e altanit? A dallon? Ai vaga e altanit 1 milimetër ama rrit çmimin aty. Ama te vaga e zarzavateve, e pemëve, perimeve, nuk ka nevojë me ngushtu shumë. Atë ka thonë, "O ma uridu në shukka alejk." Ka thonë, "S'du me të ranue." Pastaj ka thonë, "Se të gjiduni insha Allahu min as-salihin." Ka thonë, "Ka me të kallzu, insha Allah, se unë jam çfarë? Prej njerëzve të mirë." E tani a vërenin i dallim kur tha Musa alayhis salam kur e goditi atë njeriu, çka tha? "O Allah, kur s'ka mu bë tha kraj zullumçarve." A vazhdo çdo? Çka haroj me thonë? Insha Allah. Çka tha ky? Vini dhe se te gjiduni insha Allahu min as-salihin. E të na e ki po a jam burri mirë, jam o vla. Po thuj me insha Allah, thuj insha Allah. Pse s'po thuj insha Allah? Se ti pe e vetin Firdauseli, apo ti pe e vetin pit adnit. Ti sigur ti je njeri mirë, apo ti sigur ti je si nuk i të mungan kur gjo. Dhe kjo vëzër është problematike plot me njerëzve kur nuk jashton insha Allah. Insha Allah jam njeri mirë. Insha Allah Zotin e ban kabul. Ku pe dit ishte ka bo kabul? Ku pe di se është e sigur? A dhe shka tha, inshallah ki me pas një pun me njërit mirë. Te na mu kanë që qa, ki me pa vla farburi jam. Pa kina pa vla, pa kina pa farburi e. Thuj inshallah nëse ta lecon Allahu Gjellë Gjellë. Se nëse nuk ta lecon Zoti, s'ka mundësi mu kanë burri mirë. Pasaj ka thanë Musa alayhi salatu wasalam, "Kale dhalike bejni wa bejnek." E ka pranue. Ka thanë, kjo është mes muë edhe teje. E ka bo një qaj. Pse ka thanë mes muë edhe teje? I thojnë el ijab wal qabul. Në meher, në një qa, qka ka? Prindit i lipët vajza, e dhandri e lip vajzën, e prindit qka thot, ta dhash. Qëso i thojnë ijab edhe qabul. Ti i thu ama jab, a i thot po ta jab. Ka thonë kale dhalike bejni o bejnek. Ka thonë mes meje dhe teje. Pra, ti ma ofrove vajzën, unë e pranoj që të bëhet një qaj i shartë. Andaj, kushti një qaj cili jo, që të thoje, kjo vajza ime, jam dakord që tjetë bashkërta jote. Edhe ky me vullnet lirë e pranon këta. Nëse imponohet nuk është një qaj. Kale dhalike bejni o bejnek. Pasë që ka thonë, shkoni shka vëzër, që ka do më thonë njëri devot shumë, i ardhë shumë pejgamber. Ejemel e gjelejni qadajt fela u duan alej. Ka do shiko, cilën për 2 afateve të ri, s'ka me mba zullum. Që ka thonë? Ka thonë, arrit 8 vjetë, që është sharti i një qajt, arrit 10, mos umbim qaf. Pro 8 që ne kam obligim, arrit, a kuptonë vëzër që ka do më thonë njëri devot shumë? Mu ka na o ri, veç me ma qikëm 10,
Jo, ka thonë ejemel e gjelejn. Shiko njeri i devotshëm që shvol ejemel e gjelejn i kadhajt, cilin da fat që e sosit 800 e kam obligim, ama 10 nuk e kam obligim. Nëse së rrip mas 8-ve, s'ka këtu me mba padrici. Pra do t'i përmbana 800 e ose 10 varësisht prej unë e shof. Për këtë arsye ka thonë pejgamberi alayhis salam i ka kry 10 atyabahuma më të mirin e gjel. Pse më të mirin? Sepse ka kallzuar devotshmërinë e vet Musa alayhis salam. Ka thonë wallahu ala ma naqulu wakil. Ka thonë edhe për këtë akt marrëveshjes që po e bojnë ana, kanë kena dëshmitar Allahu xhel xelalu. Allahu na sheh, Allahu na nin, Allahu na kemi dëshmitar për këtë akt që e banëm. Wallahu ala ma naqulu wakil. Allahu pelojna mes meje dhe teje që ajt jetë dëshmitar. Pse wallahu ala ma naqulu wakil? Se s'ka pas jetër. Grujes nuk i mirë dëshmia në nikah. Andaj ka thënë mes mua dhe tije Allahu xhel xelalu. Mirë po vëzër, pik këti rastit, pik qëtu, pik të ajeti 28, Musa alayhis salam i ndron krejt kahja jetës. Rrim Musa alayhis salam 10 vjet në Medjen dhe e pagun mehrin e grujes vet. 10 vjet pejgamber i Zotit xhel xelalu. E njani për neve o vëllezër, pse i vjen turp për me i kry disa prej obligimet që ja ka bëu Zoti xhel xelalu? Pse i vjen turp me dal me mbajt familjen e vet? Pse i vjen turp me rujt fëmijën e vet? Pse i vjen turp me u kujdes për halallin e vet? Kur 10 vjet pejgamber i Zotit i ka rujt delet për çfarë? Për me paguajt mehrin. Për me paguajt mehrin. E do të di, ma vonë se njëra prej shartave të burrnisë. Pse ja ka obligu Allahu burrit mehrin këtë martohet? Pse ja ka obligu? Që ta shohë që ki farë burri, a nëzirët parja për këtia, jo? A ka mundësi me pas takat kjo, jo? A ka dë një dobi për këtina, jo? Andaj që i ka thonë 8 vjetë kime mba hizmet, kime mirujt delet. Që kjo është arti i mehrit. Ka thonë wallahu ala ma naqulu wakil. Allahu në ti e kena dëshmitar dhe dorzan për mehrin edhe për një qaon. Pasaj na të regon Allahu te bareke ve teala se do të rrinë 10 vjet edhe do të vazhdon Musa alayhis salam që të kthehet në Egjipt. E kur të kthehet rrugës i ndodh një mrekulli e cila nuk i ka ndodhur as një pejgamberit dunjajës. E na këta do të ashtina për ligjëratën e ardhshme me lein Allahu te bareke ve teala. Elusim Zotin e madh xhel xelalu që Allahu agjërimin ton ta ban qabul. Elusim Zotin e madh te bareke ve teala që Allahu të na mundson me lexu Kur'an shumë, me e kuptu Kur'anin dhe me e studiu ata, me udhëzu për këtij libri të madh të Zotit te bareke ve teala. Elusim Zotin e madh te bareke ve teala që Zoti jon xhel xelalu kudo që kemi qelluar Allahu na shpërblej. Ajo ka qenë prej Allahut, e kudo që kemi gabuar ka qenë prej meje dhe prej shejtanit. Elusim Allahun që Allahu të na fal. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.